Psalmi 51. Rrafimi I mëkatorit të penduar. Mjeshtrit e korit. Psalmi I Davidit. Kur erdhi tek ai profeti Natan, pasi kishte mëkatnuar me pasteban ben, ki mëshirë për mua, o hy, sipas mëshirës sate, pash mirësinë tënde, shlyeje mëkatin tim. Me laj krejtësisht prej mëkatit tim e me pasto prej fajit tim, sepse e pranoj paullsinë time, mëkatin tim për herë e kam parasysh. Ty vetëm ty të kam rënë në faj, dhe kam bërë ç'është keq para teje. Prandaj je I drejtë sa do të më dëshkosh dhe I panshëm në dënimin tënd. Ja mëkatar unë leva, madje në mëkatet nëna ime më ngjizi, por ti që e do çlirin e zemrës, mi mëso thellësitë e dijes së shpirtit. Me stërpik me hisop e do të bëhem I pastër, me laj e do të bëhem më I bardhë se bora. Bëj ta ndiej zërin e harres e të gëzimit dhe do të gëzohen ishtrat e tërmuara. Largoje shikimin tënd prej mëkateve të mia, e rresiti të gjithë fajet e mia. Krijoje në mua, o hy, zemrën e pastër, për të ri në mua një shpirt të qëndrueshëm. Mos më flak larg fytyrës sate, mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë. Me kthe gëzimin e shpirtit tënd dhe më forco me shpirtin të gatshëm. E unë do t'ua mësoj mëkatarëve ullën e shëlbimit, e fajtorët do të kthehen tek ti. Me fal gjakun e derdhun, o hy, hyj shëlbimit tim, dhe gjuha ime do të shpallë shajtrinë tënde. Zhdervilloj, o Zot, buzët e mia, dhe goja ime do të shpallë lavdinë tënde. Sepse ti nuk kënaqesh në fli, e nëse të kushtoj fli shkrumbimit të pëlqejnë. Flia e vërtet përhyn shpirtin I penduar. Ti, o hy, nuk e përbuz zemrën e penduar të tërmuar. Pash mirësinë tënde, o Zot, bëj mirë Sionit, ndreqi përsëri muret e Jeruzalemit. Atëherë do të pranosh flinë e drejtësisë, flinë e shkrumbimit e të gjithë kushtet. Atëherë do të mund të kushtohet me zëtër mbi ilterin tënd.